ky tash i thot, unë e kam bërë për lojë tash i thot, tash nuk i bëj më ato veprime, do me ndru pllakën, u degjeneru ky. Thot tash të haj turpin me bukun e në dal që shif se unë ndryshoj. Po se ha do turpin me bukën, e di pse? Për jashtë. Sa i po ndroj pllakë del për jashtë. Për jashtë. Ku ti duhet këtu? Për çfarë duhet Gerdi këtu me ndru pllakë? Njeri i turpshëm. Gimbo, që ta ka dhe një kongë, që i shkon... Ato dy që ka aty... I shkon situatës. Po shajt, po shajt me kështu. Bravo, që bash për sot. I thoshte tjetrit do të fik cigare në ballë, ai që është ulë aty, ka shku dy herë. Prandaj duhet të ndje, dhe më vjen super inat që sa tash. Shi si pi kafe bashkë. Gjom Gimbo. Turpi me turpin. Pra. Gimbo, konga është. Këtu shahet familja dhe pastaj pin kafe së bashku. Ai shef? Këtu shahet familja dhe pastaj pin kafe së bashku. Këtu shitet karakteri, shitet edhe fytyra. Këtu shiten të gjitha, për çka? Për lojë. Se gjystiku. Ai të mo qa po këtu kimo. Ej, këtu për me nejt, në gjëm kimo. Këtu nëse do të thonë disa persona janë mbijetuar. Do të thonë mbijetesin këtu, ai do kuptu. Hajnë me kockat e rasteve të të tjerëve. Edhe çka bojnë domethënë? Çakit, çakit. Ja nisin me kajt, kajt të ditën, pa ka shojt familjen. Edhe tani hej, për sekond se shkëna është më kombinon për lojë, kështu që hej, pe lë këtë ato, pe shes karakterin, ose pe japi fol, edhe po shkoj po luj tash me këto. Pastaj Gimbo, kur vjen ora 9, karakteri këto një. Kur vjen ora 9 martën dhe të shtunën, po si i kujtojnë gjitha që e kanë thonë njëri tjetrit e? E dalin, e dalin aty, në orën, sa vjen nënta, fiks. Ai shef Gimbo, ja ku i ke përballë atje, që janë shajt, me familje, me gjitha, edhe ta shkojnë, hajnë bukë, pin kafe, knaqen. A me ata mu merr, me ata. A do të Jo pse lëshojnë një moment njerëzor me njëri të brenda. Si ja sheh sytë, bro. Si ja sheh sytë, mo, bro.